Radio Pendimi, edicioni i lajmeve. Përshëndetje të nderuar dëgjues, po takohemi në edicionin qendror të lajmeve në Radio Pendim të orës 16. Ndër të tjera, në këtë edicion lajmesh do të ndëgjoni. Serbët plagosin rënje shqiptar në Merdar. Banorët e Gazës presin me padurim kryeministrin Erdogan. Serbët plagosin rënje shqiptar në Merdar. Rrethorës 21 në pikën kufitare Kosovë-Serbi në Merdar, serbët kanë sulmuar një autobus kosovar me çrast një person është lënduar rënd. I lënduari është Gëzim Bici, i cili është plagosur me thik në gjoks. Mësohet se autobusi i agjencisë Bici.com, që kishte si destinacion Austrinë, ishte sulmuar prej dy veturave serbe, të cilat ishin dalur në mes të rrugës sapo kishin kaluar kufirin, duke ia përmundësuar kalimin e autobusit, raporton Index Online. Pas insistimit të udhëtarëve që të lirohet rruga, njërën nga serbët që ishte në vetur ishte shtirë në tokë. Pas disa minutave kishte ndodhur një përleshje si pasojë së cilës ishte plagosur Gëzim Bici, i cili ka marrë plagë me thik. Viktima ndodhet aktualisht në QKK dhe është jashtë rrezikut për jetë, por plagët e tij janë afër zemrës. Aeroporti habyert për fëmijët e politikanëve. Për ata që i kanë familjarët e pushtetshëm, punësimi nuk është problem në Kosovë, pavarësisht se mbi 40% e kosovarëve janë të papunë. Ish ministri i punëve të jashtme të Kosovës Skënder Hyseni dhe kryetari i komunës së Lipjanit Shokri Buja i kanë rehatuar të afërmit e tyre. Në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari, i pari ka punësuar djalin Yll Hysenin, e i dyti gruan Kadrije Buja, pa ndonjë procedurë konkurrimi. Burimet e gazetës Tribuna tregojnë se këta nuk janë të afërmit e vetëm të pushtetarëve të punësuan në këtë kompani pas konsensiumit. Edhe komandanti policisë aeroportit e ka punësuar djalin bashkë me të. Shumica punëtorëve të ri janë lidhur me dikë të fortë. Këta të Limakut, të gjitha punësimet janë duke i bërë vetëm me rekomandimet e politikës. Tregon një zyrtar i lartë i afërm me zhvillimet në këtë kompani. Shqipëri, ministri Panariti kërkon njohjen e Kosovës nga Egjipti. Gjatë një takimi me kryeministrin e këtij vendi Hisham Qandil, ministri Panariti shprehu vlerësimin për raportet që janë vendosur mes qeverisë së Kosovës dhe asaj të Egjiptit në vitet e fundit, si dhe faleminderoi për mbështetjen që Egjipti ka dhënë Kosovës në antarësimin në Bankën Botërore, FMN dhe Bersh. Nga ana e tij, kryeministri Qandil theksoi se qeveria egjiptiane është duke shqyrtuar me seriozitet njohjen e shtetit të Kosovës, duke konsideruar këtë si një proces gradual. Me këtë rast ai kërkoi vlerësimin e mundësisë për vendosjen e një linje direkte fluturimi i Tiranë-Kairo. Betejë papare shqiptaro-maqedone për Strugën. Raundi i dytë i zgjedhjeve në Strugë ka nxitur dhe ka iniciuar apele të ndryshme për të dalë në votime për ta fituar Strugën, për të mos e lejuar që të bien në duart e të padëshiruarve. Në këtë kontekst vjen në shprehje imagjinata maksimale për të sensibilizuar elektoratin për ta mbështetur secili kandidatin e vet, shqiptarët për të mos udhëzuar Strugën, ndërsa maqedonasit me idenë që ta rikthejnë Strugën. Në portalet e shumta në gjuhën maqedonase është përndar një njoftim, në të cilën në gjuhën maqedonase thuhet shprehimisht qeveria e Maqedonisë organizon charter fluturime, falas dhe autobus për Struganët. Të gjithë ju që keni miq familjar, njoftoni për këtë që të ndihmojnë të gjithë që Struganët të kthejnë Strugën. Për informacione më të hollëshme, konsultoni me komitetin e VMRO dëpëmënes në Strugë, thuhet me tutje në disa kërkesa në përportale zyrtare të partive maqedonase. Siri, kryengritësët e morën nën kontroll një qytet kufitar. Aktivistët opozitarë thonë se kryengritësit në Siri e kanë marrë në kontroll një qytet strategjik afër kufirit me Jordanin. Observatori për të drejtat e njeriut me Seli në Londër tha se qyteti Dael u morë sot pas shumë luftimeve të një ditëshe, me çrast edhe u vranë 38 persona, përfshirë edhe një numër të madh të civileve. Ky grup tha se forcat e kryengritësave i shkatruan 3 postbloqe të ushtrisë siriane në hyrje të qytetit. Aktualisht, sipas observatorit për të drejtat e njeriut, kryengritësit e kanë kontrollin ndaj disa qyteteve dhe fshatrave në provincën Dara. SBA-ja dërgon avione luftarake F-22 në Korenë e Jugut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dërguar në Korenë e Jugut një seri avionësh luftarak F-22, njoftonte Wall Street Journal,
që citon të burime nga Departamenti Amerikan i Mbrojtjes. Gjetët luftarak mbritën gjatë orëve të fundit në bazat amerikane në jug të Gadishullit Korean dhe dislokohen në bazën e krijuar në Japoni në Kadena, njofton The Wall Street Journal. Bëhet fjalë për hapin më të fundit demonstrativ nga pala amerikane lidhur me shfaqjen e kapaciteteve të avancuara ushtarake si alternativ për të dekurajuar dhe mbrapsur provokacionet e Koreas së Veriut, theksonte e përditshmja amerikane. Mbreti Abdullah dhe presidenti Mahmud Abbas marrë veshje për të mbrojtur Jeruzalemin. Mbreti i Jordanis, Abdullah i dyti dhe presidenti palestinez Mahmud Abbas kanë nënshkruar një marrëveshje për ta konfirmuar qëllimin e përbashkët të përmbrojtjen e Kucit kundër orvajtjeve të hebreizmit e qytetit të Shenjt. Një deklarat nga Pallati Mbretëror Jordanis tha se marrëveshja konfirmon rolin historik të Jordanis si kujdestar i vendeve të shenjta të muslimanve në Kuds në veçanti të Xhamis Al-Aqsa. Në këtë marrëveshje historike, Abbas përsëriti se mbreti Abdullah është kujdestar i vendeve të shenjta në Kuds dhe se ka të drejtë të ushtrojë të gjitha përpjekjet ligjore për të ruetur ato, sidomos Xhamin Al-Aqsa. Kjo marrëveshje thekson parimet historike që Jordania dhe Palestina të ushtrojnë përpjekjet e përbashkëta për ta mbrojtur qytetin dhe vendet e shenjta nga përpjekjet për hebreizmin e vendeve islame. Kompleksi Al-Aqsa, i njohur ndryshe si Al-Haram El-Sharif, është xhamia e tretë e shenjtë e Islamit. Izraeli pushtoi gjysmën lindore të Kutsit gjatë luftës 6 ditore në vitin 1967 dhe më vonë aneksoi atë një lëvizje që kur nuk është njohur ndërkombëtarisht, por palestinezët e duan Kucin si kryeqytet të shtetet e tyre të ardhshëm. Jordania, e cila ka një traktat paqej me Izraelin, administron vendet e shenjta muslimane në Jeruzalem nëpërmjet Ministrisë së Punëve Fetare. 9 persona humbin jetën në zjarret në Francë. Në një zjarr që ra në Francë kanë humbur jetën 9 persona, në mesin e të cileve edhe një qytetar turk. Në zjarrin që ra në një godin ku jetonin qytetarët turk në qytetin Mutzig, që gjendet në kufi me Gjermaninë, humbën jetën Sebahattin Uçar. Ndërkaq në këtë ngjarje u plagosën bashortja dhe 5 fëmijët e tij. Bëhet e ditur se të lënduarit nuk janë në rrezik për jetë. Në një zjarr tjetër që ra në qytetin Aisine të Francës, shpëton babai, por humbën jetën 5 fëmijët e tij. Edhe në zjarrin që ra në një godinë të kryeqytetit Paris, humbën jetën 3 persona. Forcat izraelit arrestojnë palestinenzën të brenda Xhamis Al-Aqsa. Tensioni është duke mbi zotrar në Xhamin e Shenjtë Al-Aqsa, pasi forcat izraelite kanë sulmuar xhamatin, njoftoi qendra e informacionit palestinenz. Burimet lokale thanë se ushtarët izraelit hynë në vendin e shenjtë duke sulmuar personat që po falin. Ata thanë se ushtarët përdorën gaz lodhësjellës në sulmin e tyre duke plagosur një numër të madh të xhamatit. Ata shtuan se ushtarët arrestuan 10 persona që ishin duke u falur. Izraeli po sulmon vazhdimisht në burgje pa asnjë urdhër gjykatë. Parashikimi i motit. Të nderuar dëgjues të radiopendimit, këtë në fund sjellmi edhe të dhënat e Institutit Meteorologjik. Koha në Prishtinë është 12 gradë Celsius, vranësira dhe diell. Tirana ka 17 gradë Celsius vetëm me vranësira, ndërsa Shkupi ka 16 gradë Celsius, vranësira dhe diell. Të nderuar dëgjues, kjo është tyre përgatitur për edicionin e lajmeve të orës 16. Deri takimit tonë të radhës, mirëmbrëmje.